Si çdo vit, Bashkia Shkodër organizon javën e pavarësisë me një agjendë aktivitetesh që nisën me 29 nëntor dhe kulmojnë me 28 nëntor, ditën kombëtare të shpallës së pavarësisë. Ndërkohë, për shkak të pandemisë, maratona e pavarësisë Shkodër-Ulqin nuk do zhvillohet këtë vit. Duhet thënë që gjitha institucionet e Bashkisë Shkodër, institucionet kulturore janë angazhuar që të sjellin për publikun shkodran disa aktivitete shumë interesante dhe argëtuese. Themi drejtën në mënyrë që kjo javë, siç tashmë është kthyer në traditë, vazhdoi të jetë po argëtuese për qytetarët. Besoj se do të jenë disa aktivitete të cilat do të kenë një ndikim shumë pozitiv edhe për arktimin e qytetarëve, por edhe si një memorie e këtyre ditëve të veçanta që Shqipëria përjeton çdo vit me 28 nëntor, dhe jo vetëm. Unë ftoj të gjithë qytetarët të bëhen pjesë të këtyre aktiviteteve, duke shpresuar që të kemi sjell për ju diçka arktuese dhe pse jo edhe promovuese për qytetin e Shkodrës. Këtë vit organizatorët, të cilët janë edhe Komuna e Ulqinit dhe Bashkia Shkodër, këtë vit organizatorët kanë vendosur që për shkak të pandemisë të mos e organizojnë, por sigurisht maratona e pavarësisë besoj se do të rikthehet sapo edhe situata të jetë më e qetë në këndvështrimin e pandemisë.